Kam në studio zonjën Ridena Çano, drejtore e përgjithshme e Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqërisje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Uroj që t'i japim informacionin e duhur për këtë platformë mjaft të rëndësishme. Si po funksionon? Po funksionon goxha mirë, ne jemi goxha të kënaqur, sigurisht presim më shumë që të përdoret nga qytetarët. Deri tani kemi mbi 2100 ankesa, të cilat janë paraqitur në platformë, për të cilave janë zgjidhur rreth 1800 dhe puna vazhdon, sepse platforma ka një afat kohor, pra në dërgimin e ankesës janë 10 ditë kalendarike, 10 ditë pune, për të zgjidhur nga institucionet. Dhe të gjitha ankesat i parashtrohen kabineteve të ministrave dhe ministrave direkt, që të marrin zgjidhje. Ndërkohë, cilë është mekanizmi kryesor i kësaj platforme? Se duket sikur është një platformë e cila flitet politikisht, përdoret nga qytetarët sepse përmendët në fakt edhe numrin e ankesave të shumta. Por si funksionon? Pra si aplikohet? Detajet e tjera të cilat na vlen të gjithëve, ndoshta edhe atyre që na ndjekin dhe që duan të bëjnë ankesë apo kërkojnë ndihmë diku, por ndoshta janë të papërgatitur. Platforma e bashkëqeverisjes nuk është një platformë në fakt që është vetëm për ankesat, e kemi këtu të parashikuar, të parashtruar në background. Është një platformë e cila ka shumë më tepër se kaq, ka nisma ime, ka fjala ime, interpelanca ime, nota ime, shkolla ime etj. etj. Gjithsesi, ndonjëherë fiksohet në kokën e qytetarëve që ankesa është ajo më e rëndësishmja, sepse shumë kanë... Ajo intereson. Shumë kanë problematika me institucionet qeveritare. Është një platformë ndërveprimi shumë interaktive dhe ku qytetari mund të kontaktoj me njëherë ministrin për katëse. Mënyra si funksionon është që një qytetar duhet të regjistrohet në platformë në përmjet e-Albanias. Kemi shënjën regjistrohu. E-Albania e ka të gjitha të dhëna që duhet të mbushin, pra mbushin emër, mbiemër, numër personal, vendosi një e-mail, vendosi një numër celulari për të kontaktuar dhe e-maili është mënyra më shpejt e kontaktit. Në momentin që një qytetar i drejtoj platformës në përmjet, basi është regjistruar, ose identifikuar, sepse mund tjetë nërko pjestari grupit të masë të e-Albanias, ku meren certifikata, shërbime online, pra është një tjetër e mirë e të përdorit i Albanias. Në momentin që dërgon një ankesë, një nisëm, kërkon një interpelancë me shtetarët, ose me ministra, ose me kryeministrin, të gjitha këto i dërgohen në kohë reale, në përmjet e-mailit, koordinatorve të bashkëqeverisjes të cilët janë në se cilën ministri. Dhe në atë moment, koordinatorët i parashtrojnë këto të ardhura informacionet që vinë nga qytetarët tek kabineti i ministrit ose ministres. Dhe a kanë treguar interes qytetarët dhe a kanë një lloj skepticizmi për platformën? Interes ka goxha nga të dhëna që ne kemi pasur deri tani, logins kemi mbi 10.000, që do të thotë pra përdoret platforma, shihet, të paktën kanë kuriozitet ta shohin se çfarë përmbaç. Kemi të rinj të regjistruar nëpërmjet e-Albanias 1500 veta, që do të thotë kemi edhe nga ata që janë të regjistruar ndërkohë dhe kanë një numër identifikimi që e përdorin lehtësisht platformën, po 1500 të rinj. Skepticizëm ndoshta mund të ketë, ne jemi tashmë në periudhën, në fazën që jemi duke e promovuar sa më shumë, sigurisht kryeministri në të gjitha takimet që ka me qytetarët e promovon masivisht, dje në emisionin 5 pyetje me Babaramon, folim mjaftueshëm për platformën, nuk do të doja që të kishte skepticizëm pa e provuar. Është interesante, me gjitha të... Ju kujdeset për të reguar që kjo nuk është një platformë vetëm për ankesat, por sërisht bijem dhe akord që qytetarve ju intereson një gjetil dhe sigurisht kjo vlen fakt për qeverin edhe për qështje transparentse. Cilat janë tipologjit për të cilat qytetarët ankohen mësë shumëti? Në përgjithësi, qytetarët ankohen së dëmos për qështje që kanë të bënë me pronën. Pra, qështje të cilat drejtohen aluiznit, hipotekave, Agjencisë Trajtimit të Pronës, por kemi dhe rastet të cilat janë drejtohen Ministrisë Arsimit me problematika të punësimit, çështje të portalit, shëndetësisë në një pak më pak, në fakt, si duket një sektor që është mjaft i rëndësishëm, ofrimet e shërbimeve, problematikat...
fakt, nëse dua ta them tamam, përpara shëndetësisë është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Kemi shumë problematika me OSHE-n, mbi faturime me vitet e tëra për 2010-2012, të cilat zgjidhen në brenda 10 ditëve në momentin që paraqiten në platformë. Pra, ky është fluksi më shumë i ankesave. Pra, kanë të bëjnë me energjinë, dhe ne e hasim si media të paktën nga ankesat, por gjithashtu edhe çështja e pronësisë. Por ka një moment tjetër, i cili është edhe ky interesant. Afatet e kthimit të një përgjigje, se që ta aplikosh është krejt normale, por her pas herë ne të gjithë përballemi me mos marrë një përgjigje pas, qoftë me anë të letrave, është histori e vjetër kjo. Lehtëson në këtë aspekt kjo platformë e rëndësishme? Sigurisht, sepse për ankesa ime dhe biznesi im, kemi një afat vendosur 10 ditor, pra afat pune 10 ditë pune. Për të gjitha rubrikat e tjera kemi 20 ditë pune, që do të thotë nga momenti që personi, qytetari, dërgon të ankesa ime ose biznesi im, një ankesë për biznesin, një ide për biznesin, brenda 10 ditëve, koordinatorët e bashkëqeverisjes në institucione i kthejnë me email përgjigjen. Mund të ketë raste, nuk përjashtohet, kur mund të duhet pak më tepër kohë zgjatje, por ne ja bëjmë dije qytetarëve dhe ju bëjmë me dije faktin që nëse në rastin XY do të duhet të kemi një inspektim më të thelluar nga ministria apo institucioni varësis, do ta merrni përgjigjen brenda këtij afati. Ka raste suksesi vlen për të përmendur edhe për të sjellë në vëmendje diçka specifike? Ka shumë raste suksesi të spikatura me Ministrinë e Financës dhe Ekonomisë, me çështjen e pensioneve, me sigurimet shëndetësore, me rastin e shëndetësisë, me rastin e energjisë, apo fola i preka pak më parë me mbi faturimet, por jo vetëm, me pronat, ku neve kemi pasur goxha dhe ndërveprim me qytetarët, po dhe një masa të marra nga Ministria e Drejtësisë, me 35 zyrtarë të shkarkuar, për shkak të mos veprimit të tyre dhe lënjes së rasteve që vinë nga qytetarët me vitet e tëra pa u hipotekuar. Ndërkohë, vlen për të përmendur dhe mënyra se si funksionon si strukturë. A shmang kjo ballafaqimin me zyrtarët të qytetarëve, të cilët ndoshta her pas here duhet që trokasin nëpër dyer për të kërkuar ndihmë tek inspektorët. Pra, e shmang këtë lloj kohe e cila është e çuar dëm, sepse kemi parë institucione her pas here të cilat janë në radhë individ pafund, qoftë në rastin e pronës që ju e përmendët, shëndetësia, në zyrat e OSHE-s. Sigurisht që po, edhe për vetë faktin që platforma ofron një ndërveprim në kohë reale. Nga momenti që vjen emaili, çdo gjë bëhet nëpërmjet emailit me koordinatorët e bashkëqeverisjes, me kabinetet e ministrave, po edhe me institucionet e varësisë, që do të thotë dhe ndërveprimi është më i lehtë. Pra, nuk ka çështje që vjen një letër zyrtare, sa të protokollohet, sa të hapet, sa të drejtohet tek një drejtori, sa jo drejtoria ta trajtojë, shef që është e përgjegjësisë së saj kalon në një drejtori tjetër, pra humben kohë, humben energji, humben edhe durim nga ana e qytetarëve. Në mënyrë reale, nëpërmjet emailit, kjo mundson që qytetarët të marrin përgjigje brenda 10 ditëve ose brenda 20 ditëve. Thënë kjo, dhe nëse në një moment të caktuar, qytetari nuk e ka mundësin që të aksesoj e-mailin... Se është dhe kjo problem, që është folur dhe më herët, që në zonat thella është disi e vështirë për patur pra internet dhe dije për ta rezauruar një gjë të tillë. Për momentin në këtë periudhë tranzitore ne kemi marrë parasysh të gjitha, qytetarët vazhdojnë akoma dërgojnë letra në institucione. Por ndryshe nga çfarë ka ndodhur, sepse tashmë nuk ekzistojnë më drejtoritë për marrëdhënie me qytetarin, pra nuk ka më përballje midis zyrtarëve të institucionit dhe qytetarëve në përditshmëri. Ne i marrim, koordinatorët në përministri i marrin letrat, i skanojnë, i hedhin në platformë dhe në përmjet të njëjtit sistem që kemi elektronik, trajtohet çështja. Dhe nëse është e sjellë me letër, ankesa ose kërkesa, ne e kthejmë po prapë me letër. Dhe çfarë modeli është ky dhe pse u pa i nevojshëm për t'u aplikuar në vendin tonë? Ky është një model i cili ne na e solli vërtet çfarë pam në këto 4 vite, që nuk funksionoj me Departamentin për Marrëdhënie me Qytetarët, është një sistem i centralizuar i cili funksionon në mënyrë kapilare tashmë, dhe përgjegjësinë sigurisht që e mbajnë tashmë të gjithë ministrat që janë
e prorët të institucioneve ose e prorët të institucioneve të varësisë. Është shumë e rëndësishme për të theksuar që neve kemi shkurtuar burokraci dhe këtu e vendosim qytetarin në kontakt drejt për drejt me ministrin. Dali pak detaje. Dje në ndoqëm i të përdancën e zhvilluar nga kryeministri së bashkohë me ministrat Ametaj dhe Gjiknuri përsa i përket problematikës naftëtarëve të Ballshit. Si mundet qytetarët të trasin në një interpelancë? Atëherë, duhet të bërë një grup prej 100 qytetarësh, minimalisht, të cilët regjistrohen në platformë, ose janë të regjistruar në platformë, dhe shkojnë tek seksioni interpelanca ime, bën një peticion elektronik normalisht, rreshtohen ose regjistrohen të 100, dhe kërkojnë me një kërkesë shumë të thjeshtë për çështjen të cilën ata duhen të diskutojnë. Mund të thrasin kryeministrin, mund të thrasin zëvendës kryeministrin, mund të thrasin ministrat dhe kryeministrin, mund të thrasin një grup ministrash, ose edhe ministrin me një kryetar bashkie. Pra e kanë mundësin edhe e kanë njërshmërin që të mund të kërkon. Gjithsesi në bazë... Ka predispozicion për të përgjigjur? Sigurisht, predispozicioni është maksimal. Interpelancën e naftëtarve neve kemi pasur si kërkes në datë 19 nëntor dhe u realizua në 22... 19 janar dhe u realizua 22 janar. Pra për një muaj gati. A mund të kesh... Jo, për 3 ditë. Po atëherë nuk jemi... 19 janar, ishte ndjes lapsim. Mendova se në torë... 19 janar dhe 22 janar. Mirë, gjithsesi, normale, si ku që me të asvetim të drejt për drejt, por është 60 ditësh për këtë funksionon, fakte dhe platforma, por a mund të përdoret kjo platformë për të shkruar anonime, apo duhet të identifikohen pa tjetër? Se kam përshme se duhet këtë disa filtra cilat kalojnë për ata që ndoshta mund të përdorin për çështje politike, mund të përdorin keqe dashës. Si funksionojnë këto filtra dhe si verifikohen, çfarë ndodh? Anonim nuk ka. Platforma, në platformë që të aksesosh platformën në përmjet quarjes e një ankese, kërkese ose një nisme, të tjesht totalisht identifikuar. Pra ndaj thash, është përgjegjësi dhe individit i cili shkruan në platformë që atë kërkesën ose ankesën që e bën të marrë përgjegjësi të plotë. Sepse në momentin e parë ku ne marrim një ankesë e cila është në parametrat e seriozës o seriozës e tjere tjere, ne kontaktojmë me qytetarin për të ditur më shumë detaje në qoftë se ankesa nuk është e plot, apo kërkesa ka nevoj për detajime të mëtejshme. Sigurisht nuk mund të kemi persona anonim të cilët japin nisma ose ide për projekte, se s'ke ku i kontakton dhe të ndërveprosh në ata. Po, tek ankesat, çfarë duhet të bëj publike një qytetar i cili ka vërtet një problem? Dhe që aty ndahet pastaj nëse është realiste, ka dokumenta, aplikime që ka bërë më përpara në institucionin për cilin ankohet? Qytetari tek rubrika ankesa ime zgjedh institucionin të cilin i drejtohet dhe vendos problematikën që ai do të parashtrojë. Me të dhëna, për shembull jam drejtuar Aluizit ose për shembull jam drejtuar zyrës së hipotekës qendrore ose vendore, mund të shtoj video, mund të shtoj të ngarkoj dokumente dhe në bazë të këtyre informacioneve ne fillojmë punën. Koordinatorët e bashkërisë fillojnë punën. Nëse ne shohim që ankesa ka mangësi, ne kontaktojmë në mënyrë direkte qytetarin, o përmes emailit, o përmes telefonit. Prandaj them që regjistrimi është shumë i rëndësishëm, me të gjitha të dhënat e sakta. Nuk mund të ketë 20 persona me të njëjtin emër, sepse pastaj mund të kuptojmë që është ky person apo ky person i cili ka shkruar. Dhe këtë do kujdes, ka një staf të specializuar që merret me këtë platformë, se ka përshtypjen se edhe këtu do ketë goxha investim. Kemi zyrën e bashkëqeverisjes, e cila është një zyrë brenda Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqeverisje, ku funksionojnë 25 veta, 25 koordinator, nga të cilët 18 janë nëpër ministri, të atashuar në kabinetet e ministrave. Kemi për shumë një koordinator tek Ministria e Kulturës, sepse fluks është i vogël, po kemi tre tek Ministria e Drejtësisë, apo tre tek Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Dhe mbi këta kemi një filtër tjetër të punës mbi këta koordinatorë, që janë koordinatorë që qëndrojnë në kryeministri, të cilët supervizionojnë punën e 2 deri në 3 ministrive. Gjithashtu, koordinatorët në kryeministri supervizionojnë edhe të gjitha të ardhurat, ankesat ose nismat që vinë drejtuar nivelit vendor. Pra, bashkive në
në të gjithë vendin. Pyetja e fundit, është një agjenci e cila do të jetë i gjatë në gjykimin tuaj? Për mendimin tim do të jetë shumë i gjatë dhe për aq sa ne shohim deri tani nga fluksi, mënyra si po trajtohen çështjet edhe në bashkëpunim me qytetarët, po dhe duke vënë përpara përgjegjësisë ata të cilët duhet të jenë përgjegjës, mendoj se do të shkojë jashtëzakonisht shumë mirë. Ne duam që sa më shumë të kemi por edhe sa më shumë qytetarët ta përdorin. Uroj që të paktën edhe kjo hapësirë televizive të ketë shërbyer për të çuar informacione atje ku duhet. Faleminderit që ishit me mua në studio dhe suksese. Faleminderit juve për ftesën. Ishte kënaqësi.